Komunet e Tovës ka dalur me informat shtesë për gjendje në rajonin e Malsisë të Tovës. Ekipet operative të trupit koordinues pranë komunës të Tovës, të cilët janë duke punuar në teren edhe sot, vazhdojnë me pastrimin dhe mirëmbajtjen e disa pikave kyçe të rrugëve në Malsinë të Tovës. Me mehanizim përkatës, gjatë tërnatës u punua në rrugën Shipkovic-Brodecku edhe për momentin bëhet largimi i shkëmbive të mëdhej të cilët paraqesin rrezik potencial nga rreshjet të cilët janë paralajmëruar edhe gjatë ditëve në vijim. Për momentin, mehanizimi rënd është dërguar dhe po kryet pastrim mbi fshatin Shipkovic tek lokaliteti Liva dhe i Madh, ku kalon përroi i cili vitin e kaluar vërshoi dhe kishte pasoja katastrofale për fshatin dhe banorët. Ekipe kujdestare të ndihmës së parë dhe të Ministrisë së Punëve të Brendshme do të jenë prezente në teren edhe gjatë natës, që në rast nevoje të ofrojnë banorëve ndihmën e nevojshme mjekësore, respektivisht të bëjnë rregullimin e komunikacionit aty ku ai zhvillohet me vështirësi. Rruga Shipkovic-Brodec, edhe pse me vështirësi, është e kalueshme për automjetet dhe banorët. Andaj lusim qytetarët që pa nevojë të mos qarkullojnë në këtë drejtim rrugor. Sipas parashikimeve të Entit për parashikime hidrometeorologjike, gjatë 2 ditëve në vijim pritet rreshje intenzive të shiut në pjesën perëndimore dhe qendrore të vendit. Në rast të stuhive dhe rreshjeve intenzive, këshillohen qytetarët të mos dalin nga shtëpitë e tyre. Në raste emergjente, kontaktoni numrin 193 Njësia Territoriale Kundërzjarit, njoftojnë nga komunet e Tovës.